Mirëmëngjes, mirë se u rikthyet në studio në këtë pjesë të dytë të programit dhe tani do të shkojmë direkt në Tetov, po, sepse e mësuar që është gjithkohë Kosovë, Kosovë, po jo do të shkojmë edhe në Tetov, sepse do të lidhemi aty me zotin Ali Kasami, i cili është oficer policie në punën tetorarshe dhe mbas tetorarshit merret me shpikje, është inovator, bën shpikje elektriçist, nuk e di çfarë të quaj. Po, herën e fundit i mori i prishi lavatriçen gruas dhe bën makineri për pjekjen e gështenjave. Me çfarë do i lajm rrobat o burtha, kemi gështenja, nuk ka rëndësi më tesha, domthonë, dhe e zgjidhëm kështu. Mirëmëngjes zoti Ali. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Është e vërtet që këtë lavatriçen ja ke marr gruas dhe e ke bër? Është e vërtet. Po si e ke zvëncuar, ka marrë figuriferin, motorin. Ja, më dhe, për nana tona i kam pas la me dorë, kjo, pse duhet i lajme ka vatriqet? Ashtu është. Me jetë dhe shpiga shumë interesante, të marrësh kazani, lavatriqet dhe të bësh një makineri që pjetë gështenja. Po nga të lindi kjo ide, nga me këtë mëndje. Me siguri nga që kazani ka brima, të më. E përshëndesim edhe Grantën dhe që po të bën video tani edhe. Faleminderit, faleminderit. Dhe ju përshëndet gjithashtu. Që kjo, ideja është kogja e moshme dhe shumë inovacion e kom bo për një 5 vitet e fundit. Mirë po, kjo për pjekin e gështejeve ishte diçka momente dhe ashtu mendova të jese, por se Kazani... Më vjen të thima, bënë centrifuga, jo? Thot gruaja, i le i që i kështenja, që do shtërë të robat. Kazani makines i plësojte, gjitha kushtet i plësojte, se është edhe rostfaj, nuk ndryshket, dhe është me bira që vetë temperatura i pjek ka shtu nga dale dhe është e mira e mires që i futish 4-5 kg që për atë përdoruesin që ka i përdor këto apo që ka e ka si një biznis është mirë se qitë një sasi pak matë madhe dhe është për 30 minuta dikundi ato pjekën. Tani, kjo argjon sa një lavatriçe, të kësa pishën gështenjat? Jo, kjo është motori, është në rëtullimet e vogla, afer dukun të 25 rëtullime, i bon minut, me kjenë se edhe kjo është pak si tepër, por mund të edhe të zvoglohet rëtullimet. Kjo argjon në orë, afer dukun të 20 watt fuqi elektrike që do të thotë se as 20% që në 100 watt që në marë. Tani këtë makinerin ti e shet apo shet gështenjat? Do t'jen gështenjat dhe më shtrejtë? Jo, gështenjat nuk shes. Une, si thate dhe para, se une punoj edhe në policinë. Ishte në sensin e shaka, sepse duket që procesi që bëhe dhe gjitha e shpiki që ti ke bërë për të realizuar atë makineri, kërkon një loj investimi që unë sa e pas gjerik më vajti e shpërët vërte, a bënë centrifugën, a bënë dojnë pjekje më të shpejtë. Jo, për interesante është, tani, zoti Ali është policë. Po. Kuptona për jo, dhe ja shet e zëm një njeriu që ka një biznes të pjekjes gështenjave. Po. Po të që si më shtrejnë, pra këtë përte. Ska në si, dhe më thënë, zoti Ali, në bas dite bënë shpikjet, para dite është policë. Jemi në regullë direktu. Po. Ja shet e zëm zotit Kadri. Po. I cili del në Tetov me gjitë lavatriqe me shqit gështenja. Vjen, zoti Ali, e gjobit thot që ke këtë paleje këtu. Me gjitha duhet kesh një mëndje të të shprenuar, dhe mëse nuk ka mundësi të të shkoj mëndje dhe e atje. Po, është interesant se kur mirë është me shumë artikulli apo shumë, se edhe une e përnoj gati afon 23-4 vite e përnoj, që e kam edhe të kryme elektron e kam,
dhe diçka është jashtë imaginate, ta mendojsh diçka që mos e shofish dhe kundi dhe du të kesh shumë kejf. Natyrshëm më lind pyetja Lil për të thënë që shpikja jote parë kush ka qenë dhe sa vjeç ke qenë ti kur e ke bërë shpikjen tënde të parë? Çfarë ke krijuar ti? Po, shpikja e parë ka qenë makina për përzi ajvarin apo si i thoni sozën salc domatesh. Dhe si i realizuar? Po. Ajo ka qenë projekti i parë, që me dëvërtet e pashtë të hyrshme, dhe të ajo më ka shku gati 6 mujë ditë të bo të mendu, të përpunu, të vënë praktik. Gojë më ka lotë ajo makinë, por se këshu duket e fjeshtë, mirë po është shumë e kombinume, ka të bëje me fizikën, ka të bëje me dinamikën, ka të bëje me çmos, duhet gjitha këto fuqi ti përqendrosh dhe ta bësh atë makinë për përzierje. Se ajo makinë përzin dikundi afër 100 kg domate dhe patate dhe është shumë e sukseshme, është shumë e letë dhe shumë efikase për një, për në avisri, për punën e sozës. Tani përshojmë një tjetër makine cila pjek misra. Po, po, edhe kjo është interesant, si kjo mund tash është me plim, është e ndërtume, po bëhet edhe me drun, apo edhe me qimir, bot, kush si mund të përdore. Por ne pam më të letë, më të me plinë, se është plini pakës ma ekonomik dhe ma shpejt e bon procedurën e pjekjes. Mirë po kjo makinë është ka dikun të 6 koka, ato kokat janë të marura nga disa pjesë të janë të recikluara. Janë gjithë të recikluara. Asgjë nuk ka të thush se kjo është e kësaj, apo gjitha është e marë nga kjo pjesa e veturave, bëse do ka pjesë të marë nga, ja si e shofën plinë, ka pjesë të... Tani, zotjali, të ke krijuar vetëm këtë pjesën e formës, ku mbahet misri, apo është komplet makineria bashkë edhe me pjesën e pjekjes poshtë? Komplet, bisedohet, është e marur komplet, është e bëm nga zero dhe deri në përfundim. Po, ndërkohë... Kjo punon me elektricitet? Ti, me siguri e di që shqiptarët, ku do që ndodhen, kanë një dëshirë të madhe të hanë pulat pjekme. Dhe njëta pari, njëti pari mund të funksionoj edhe për pullet, apo jo? Po, po, mundet ajo, për pullet dhe njëherë, ka është, du të varet për si e përdorë, në që se përdorët për pullet, si këtë rast, ajo është mundet që të punohet diçka pak kësma ekstra, si ka temperaturat larta, dhe duhet punohet më njërë izolatore, që mos ndikuje temperatura në elektricitet, në elektromotor. Pra, nuk është një gjë e thjesht, dhe më ti eshe në kompleks. Si që është dhe rasti këti djepi elektrik, ku... Po i ka këthyre në mod djepat. O? Po. Ose njësta konkurencë duhet t'i kesh bërë këture pajisjeve të reja. Bora më ndimon, qa quen këto? Krevatin, nësë përdorim djepë, përdorim krevatin. Po, po, janë cak shumë e qundja. Ta kishe këtë djepin, kishe shpëtu tani. Qaj, rria tjetëm. Sinqerisht, me shpikjen e këti djepit, disa nëna edhe më lavdrojnë, më urojnë, që e ke bo... Në kesh pëtua. Sidomos, Balkani ne përdorim te për djepin, Shqipëri tash, do shqa edhe atje, po dikundin.
Po, ka zonat. Kosovë dhe Maqedoni i përdore te për gjepi, por leta se Kosovë dhe Maqedoni, por edhe në Gjermani, edhe në Zvicër, edhe në Austri, gjithë shqiptarë ku janë, ato e kanë këtë si kohë, ju kursen kohën, se ato punojnë. Nga të lindi ideja për të realizuar një djep të tjilë? Une vetë i kanë 4 fëmi. I paq me jetë. Faleminderit, dhe gjithmonë e shifsha se edhe ma herët, gjithmonë shifsha se mundohën nëna tona, jënë mundu edhe gra tona, po është arsyeshme se është tepër një lehtësim i madh, se sinqerisht 2 orta ta përkundish djepin. Po, të trisha ti të bësh këmbën. Me të vërtet, kush ka përkund e di vetë se sa e losh më është puna. Po, ato 2 orët tjera, ajo i kursen nënën tjetër, diçka du të bëje punë tjera dhe është, me të vërtet, djepi është tepër, se në stop është në përdorim, është edhe afat gjatë, nuk është elektromotori, si elektromotor është i reduktuum, që ja si e shifni edhe në video, shumë nga dale, po ka edhe i thunë asaj potenciometer që e regulon tensionin elektrik. Do më dhe në lëkundjet i vë sa të duash. Sa të duash. Me gradim. Po pra, po, do më dhe në është, po ka ndë një zhurë me elektromotori apo fare? Shumë pak. Ska i se konsiderojt e kë zhurëmat e barda, bënë mire. Ashtu. Êshtë bërë mjeshtre, Bora, i di mire to, zhurëmat e barda, grijet, ne nuk i dim të gjërë. Kotë me të pytë, Zoti Ali, a qëllon do njëherë të të kesh në një defekt në shpi dhe të thrasë shusta? Jo. Që shkjo pëjtë? Zhjitë gjitha vetë. Jo, bisedojsh për rrimë, nuk bisedohet për atë, por edhe për ujë, edhe atë i regullojmë gjitha vetë. Mendoj se s'kom problem. S'kom pas... Gjithë jetën tëndet ka zënë dora, ti ke bërë një shkollë teknike, ke lexuar veta... Une këmë bë edhe shkollën, po edhe këmë punuar. Oke, për të bësh, të parë se të realizosh një projekt, duhet disht të vizatosh? Po. Vizatim teknik këmë pas 5 në shkollën e mesme, më ka shku për dore vizatimi teknik. Në 5 në Shqipëri e kemi notë të ullët. Atër njësh. A këtë e kemi ngellë, se ne kemi 10 notën e lartë. Ne kemi 10. A 10, okej, 10. Këtë qenë me rezultate maksimale. Po. Dëshira i me shumë ka qenë që të fokusohëm në elektroteknikë dhe gjithmonë kam dashë të bëjt diqka jashtë që mund të edhe ma tepër të bëjmë, po shpresojmë edhe të bëjmë. Dhe të nësështë vetëm që është i elektroda është këtu. Është në kompleks e gjitha. Kjo është bërë shqiponja me rezistenca? Kjo është shqiponja 3D dhe 3-dimensional në fakt. Kjo përdorët me maqin, përdorët me RGB LED, kjo është logja ime, ASM elektrik, e këmë vëndu në shpinë ti me këtë. A, ke vendosur dhe logon të ndë. Po të pashë i ishe me vajza, dhe më ke fillu ti mësosh dhe ato, të një? Po, bila ato edhe më te përse unë i interesohëm. Po, vajza e madhe, kjo është logoja e komunës Tetovës, ajo e para ishte komunës Gjelinës, fshatit komunës Gjelinës, me qenë se kom shumë edhe punime tjera, kom me kështu 3-dimensional, mund të qëmos të bëhët. Tonë këtë, kjo ishte, kjo lindi kjo ideje si të punu, se njeri kur punon gjdo herë mëson, si kanë thanë ato, dhe une gjdo herë punoj dhe mësoj, ende mësoj.
Tani, zote Alia, jo çfarë më bën mua përshtypje është fakti që ti ke studiuar, ke bërë një shkollë për elektricisë dhe pastaj ke përfunduar politik. Ktu s'po bëj dot lidhje nuk. Pse ke hequr dorë? Gjitha ma bëjnë këtë pjeqe, po puna e në polici është punë mbas luftës 2001-shit, ashtu deshtë të kese edhe polici shqiptar, pastej une zhdoher kisha një qfarë tifi edhe tjem në rendin, ashtu si kam që i të bëj inovacionet të ndryshme për të mirën e qytetarve, për të mirën e popullit, dhe kam deshtë të mbaj një ta kem edhe një kahë tjetër, apo si një formë disciplinore. Është një tjetër profesion, edhe profesion shumë i mirë. Shohim që ishte një foto që shkonde i fletë shkollarve. Po, kishim një seminar për të rritë në përshkolla, me drogë, ashtu gjaja, kishim një seminar. Edhe një pyetje kam unë, zotë Ali, këto të gjitha krime që ti ke bërë, i shef diku, bazohesh diku dhe i modifikon vetë, apo është tërsisht krimi i yti? Është interesant se edhe po ti shef, edhe ti mos i shef, nuk mundish edhe ti bëjsh vetë. Kjo është diçka duhet për ti të hish, për ti imaginatës të ndër që ka i kje, dhe ta mendojsh, duhet ta kesh shumë kjef, diçka të hish, si thunë, lëkurën e asaj pjese, por me mend, jo ta vesh në praktik, dhe me të vërtet, ja, për ti mdojshë e shef si djep elektrik, shumë duke ti thjesht, apo si makinën e ajvarit, apo si diçka, por ja përseri se në bësh. Sekreti kësa jo është një pik, nga fillosh nga pika 0 dhe mbarosh në pika 0. Edhe këtë si të arish, kjo është ajo që imaginata ime, dëshira ime, që duhet bëj diçka për të mirën e njerëzimit. Këndo një sfit të radhës? Do një gjë që të kam betur në mëndje dhe po punon për të arirë? Une shumë du të bëjt diqka që kërkusht nuk i ka bo dhe risot. Kjo është frej energi, në basë këtë në qofë se arirë të bëjt du të fi ligjin e fizikës, që po mirë po ligjin fizikës nuk thehet, është po këtë. Shumë për, asë një janë nuk thehet, por në këtë variantë, diçka mendimën e elektromagnetave dhe magnetave litium, që ato mundim ne t'i përdorim dhe t'vim në energji, fra energji. Pa hargjim, kryojmë energji elektrike. Pa më hargju, ti nga, me sa kuptojnë, nga magnetet dhe elektromagnetet, do të prodhosh energji elektrike? Ashtu, me elektro, ati ka shumë gjaja tjera, elektromotor, generator, elektromagnetet, dhe mendojmë të avim në funksion këtë me 5 minuta në energji elektrike, hargjim, që të rrim dhe të prodhojmë 24 orë. E ke njësër provën? Eksperimentin? Këtë profe punoj gati që 3 vite, po është shumë e ndërlikumë, është ndështë nga për YouTube i shifni, i kini pa ndështëta, po ajo YouTube nuk është realitet, se nuk është gjë është ka shifën YouTube nuk është realitet, si kur të marrësht të abëjshë edhe e shofish vetë. Ajo kërkonë Aje kërkon kesh shumë talent të fort, nuk përnohet vetë, disa rethana, disa kushtet tjera që duhet pa tjetër tjesi
apo kimist, apo fizikant, apo elektrik, gjitha këto, apo pneumatik, gjitha këto mlidhen dhe bashkohet ajo fuqi që vinë deri në frej energji. Mi qenë se frej energji është tepër ndërlikume, por dhe zoti t'ja arrijë suksesin. Unë kam bindje që kemë e arrit, dhe kam bindje që prapë do bëjmë një intervistë të dytë, nëse me siguri do e arrish. Dhe që kemi bëjmë një gjenë. Por këto tani ndoshta ka nevojë dhe të patentohen, mund t'a fillojmë nga gjërat e thjeshta, t'a fillojmë nga gështenja, dhe mund t'arim deri tek frej energji. Falenderoj shumë, zoti Ali, për këtë ndërhyrje, falenderoj që na ushqeve kaj shumë kërshërin, edhe shumë të fale a bashkëshortë, tani shtrydhi vetë rrobat. Jo, nuk i shtrydhi vetë. Miru pafshim, gjithë mirat. Miru pafshim, gjithë mirat, faleminderit që mëftuat në mision, nderi dhe suksesi është imi, ndërsa juve vetëm ju faleminderoj për për ftesën që ma bëhet dhe të njoftoj edhe Shqipëria, po edhe Kosova, ishalla i bashkojmë forcat dhe prodhojmë diçka dhe një raketë jashtëkësore. Tungë i dashur, tungë për gjafina. Dhe tani, dhe ky është një moment shumë i rëndësishëm i programit, sepse do ju paraqesim një këngë të rrallë, të vjetër, po këngë ma. Jo si ato që grindem unë me Rominën, por këngë për vërtetë, sepse është një interpretim i vitit 1989. Anita Bitri dhe Gjergj Leka. Kënga quhet Era për cilën fjalën të dua. Fal vllajt Anitës, e kemi gjetë në një kualitet shumë të mirë. Vllaj Anitës ka çelur një kanal në YouTube, ka vite që ai është shumë i lidhur me kujtimin e smotrës dhe sot duam t'ju paraqesim pikërisht këtë perl muzikore. Anita Bitri dhe Gjergj Leka me Era për cilën fjalën të dua, dhe me këtë rast ju urojmë mirëmëngjes edhe Gjergjit, se është shikuesi i emisionit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.